Festat e fund vitit po afrojnë dhe të gjitha anvisat kanë filluar të mendojnë se si do të përgatisin natën e ndrimit të viteve. Gjeli i detit është një nga ushqimet më prezent, po thuajse, në çdo sofër shqiptare në 31 dhjetor. Ndonë se këtë vit çmimi ka qenë konstant dhe i ulët, tregtarët në Fier thonë se deri tani shitjet kanë qenë shumë të pakta. Shitja tani për tani nuk ka shitje, as njerës nuk ka për të blerë, shumë pak ka blerje, çmimi ka poshit vërvitet e 5 e gjysëm, kurse pula është 6.000 lek, 6.500. Çështë drejta, në krahasim me vitin e kaluar, ka një ndryshim pothuajse të pa arritshëm me atë vit, sepse edhe nga vet njerëzit që kanë probleme halle, nuk arrin dot që të ketë blerje 30% të flasim më poshtë nga viti që kaloi. Nuk ka treg, sepse papunësia i ka krijuar gjitha këto. Çdo fund viti vjet re një rritje e çmimit të tij. Nga 5 apo 6.000 lek për kilogram që shitet zakonisht, shkon deri në 12.000 lek kilogrami. Shpesh herë ka pasur dhe ankesa nga qytetarët për rritjen e çmimeve gjatë festave.